Dhe pse qytetarët dursak paguajnë një kosto të lartë për mbledhjen e mbetjeve urbane, sërish situata është problematike. Një zjarr përfshiu gjatë fundjavës një fush informale të grumbullimit të mbetjeve të ndryshme pranë zonës së Nishtullës në Shkozë të Durrësit. Fillimisht zjarri dhe më pas shtylli nga tymi në ajër. Alarmi i banorëve u pasua nga ndërhyrja e repartit të zjarrfikses. U deshën tre mjete të repartit të zjarrfikseve që të viheshin në dispozicion, që situata të mbahin nën kontroll. Pas zjarrit ajo që ngeli ishte ndotja tepër e lartë mjedisore në zonë. Banorët tangohen se nuk është era e parë që ndodh kjo gjë, duke shkaktuar një ndotje tepër të lartë mjedisore rreth zonës urbane. Problemi me drinave është që i hedhin kamioncina që vijnë nga Nishtulla, nga Shkëzeti, i hedhin çdo ditë me fjalë, çdo natë. Dihen janë me emra se ka kamera që i kanë akumulon nëpër të instalume nëpër rrugë me fjalë, që janë kapshme, po shteti i lën kështu. Që të na nisi me kancerin që ju e pat vetë me fjalë, që na hyn brenda shtëpisë. Kur vini shtyn me skavator me fjalë dhe i humbin të gjitha mrenë liçen gjithë atë pislikun kancerin që prodhojnë me fjalë plenët e djegjes të tishë dhe të plenët që në që me të vinë. Kjo vinë nga Nishtulla, pëse. Nishtulla, Shkozeti. Policia tha se ka nisur hetimet për të identifikuar autorët e zjarrvënies në sipërfaqen e mbushur me mbetje. Pa një shesh depozitimi mbetjesh me një incinerator nën hetim, Durrësi i përballet me një nga problematikat më të mëdha që është ajo mbetjeve urbane. Më 30 korrik të vitit 2021, Këshilli i Ministrave miratoi kërkesën e Bashkisë së Durrësit për mbështetje financiare për menaxhimin e mbetjeve të ngurta urbane, e cila kapi një vlerë prej 430 milion lekësh për vitet 2022-2024, duke ulur gradualisht deri në 395 milion lekë deri në vitin 2030. Por ajo që duket është se Durrësi turistik e detar do të përballet me problem mbetjesh në vijim.